Përshëndetje shikues të nderuar. Në Bad Homburg, në afërsi të qytetit Frankfurt, lidhja shqiptare në botë dega në Gjermani, me një akademi solemne ka shënuar 100 vjetorin e pavarësisë së shtetit shqiptar. Në akademi me komtesa u prezantuan akademik profile të ndryshme, shkencëtar, historian, politikan e mirë gjerman nga të cilat doli se shqiptaret gjatë këtij jubileu 100 vjeçar kanë arritur një masë të aspiratave kombëtare, kurse duhet punuar edhe më tej në drejtim të integrimit në Evropë. Krahas një numri të konsiderueshëm të bashkëdhëtarëve, në manifestim morën pjesë edhe përfaqësues të shoqatave kulturore e letrare që veprojnë në Gjermani. Për më shumë ju ftoj të ndiqni kroniken në vazhdim. Këtë ceremoni festive ndërruan me pjesëmarrjen e tyre Ibrahim Akolli, ministri i diasporës i Republikës Kosovës, dhe Ismet Ibishi, zëvendës ministri i brendshëm. Ambasadori i Republikës Shqipërisë Walter Ibrahimi dhe konsulli Ilir Halilaj, ambasadori i Republikës Kosovës Skender Gjakaliu, ministër në ambasadë Islam Spahiu dhe sekretarja Fatmire Mosliu. Pastaj konsulit e Republikës Kosovës Astrid Zemaj, Milazim Lasaliu dhe Faket Kajtazi, si dhe Ymir Ladrovci, zëvendës konsul. Konsulli i Kosovës në Zvicër Sali Sefa, si dhe konsulli i Maqedonisë Arben Abazi. Nga miqët gjermani ishin Christian Schwarz Schilling, ish deputet gjermani Bundestagut, pastaj Stefan Schwarz, drejtori Institutit Balkanik, ish ministër i CDU-s në Bundestagun gjerman. Zotri Eckhard Hiltz, zëvendës presidenti i ODSU avokatëve në landin Hessen, dhe zonja Silvia Hiltz, dhe profesor doktor Konrad Kleving. Në kremtim ishin edhe akademik Pajazit Nushi, kryetari i Këshillit Kombëtar të Lidhjes së Shqiptarëve në Botë, pastaj Simon Kuzhnini, kryetari i Lidhjes Shqiptare në Botë, akademikët Xhef Mirdita, Ali Aliu dhe Abdul Menah Bexheti, profesorët Rita Salihu nga Amerika, Xhemal Ahmeti dhe Daud Demaku. Në manifestim ishin edhe donatorë, të cilët e bënë të mundshëm mbajtjen e këtij manifestimi shekullor në krye me sponsorin Lazim Destani. Nga manifestimi qendror i kremtimit të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë në Bad Homburg, regjistruam disa prononcime nga pjesëmarrësit. Profesor, ju sot morët pjesë në një eveniment organizuar nga Lidha Shqiptare në Botë me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Ju lutem na thoni se cili është opinioni juaj lidhur me organizimin, por edhe opinionin se çfarë është bërë për këto 100 vite. Po në kuadrët 100 vjetorit pavarësisë, manifestimet tila janë bërë shpeshta, gati në gjitha qendrat të hapsirës shqiptare, mendoj në Balkan, gati se nuk ka javë që të mos ketë ndonjë ngjarje që lidhet me 100 vjetorin e pavarësisë, qoftë në
Shqipëri, në Kosovë, në Maqedonie dhe në treva tjera. Është mirë që shënohet edhe në diasporë. Natyrisht, tubimet në diasporë nuk e kanë atë aromën, do të thosha, të një periudhe kur Kosova ishte e okupuar, kur hapësira shqiptare në ish Jugoslavi ishte ashtu si ishte, dhe gjalëria vinte pikrisht nga diaspora. Ishte një lidhje emocionale, politike, do të thosha edhe e një ndime, një solidariteti pa cilën do ta kishte vështirë edhe Kosova edhe viset e tjera shqiptare. Megjithatë, është mirë që organizohen këto manifestime. Unë erdha me kënaqësi, duke ditur që do të takoj shumë të njohur dhe shumë miq, të cilët i kam njohur gjatë viteve 90 sidomos nëpër Gjermani, dhe më pëlqeu organizimi, më pëlqeu mënyra si ishte komponuar, që ishte një përzierje pak solemne akademike, pak shkencore historike, pak argëtuese artistike, një kombinim i tillë që i ben interesante këto tubime. Besoj që ishte konceptuar mirë dhe marrë në tërësi, mund të them që ka marrë një notë kaluse kështë. Po, a me ndoni që është arritur diçka gjatë të në 100 viteve për qërësën shqiptare? Shikoni, këto 100 vite shqiptare janë ashtu çfarë janë. Ne dëgjuam edhe sonte fjalimet të natyrës që shqiptarët do të bashkohen në Evropë. Shqiptarët duhet shkojnë të bashkuar në Evropë, se është e pa natyrshme që ne veç shqiptarët të themi që ne jemi mirë kështu si jemi edhe në Evropë do bashkohemi. Ne në Evropë bashkohemi me gjithë, edhe me të drejtë nga njerët të hujtë, diplomate, politikaj që kanë një refleks fin të zhvilluar, na thonë që ç'është kjo hipokrizie juaj, që nuk doni të bashkoj para se të shkoni në Evropë. Dhe s'kemi si ju shpjegojmë, se thonë që është një ndjesi e natyrshme e çdo populli, që don të jetë bashkë. Dhe pse na thoni që jo, ne s'duam të bëjmë Shqipëri të madhe, s'duam të bashkohemi. Është një fjalori politikajve që duan, si të thuash, t'ua bëjnë qefin të hujve, që duan t'jetë ashtu si mendojnë ata. Unë besoj që shqiptarët erdo kur do të bashkohen, se ajo është një ndjenjë e natyrshme e njerëzve. Ke një të kaluar, ke një histori, ke një mitologji, ke një gjuhë të përbashkët, i ke zakonet e përbashkëta, e di që pa drejtësisht të kanë darë, pse të mos duash të bashkohesh? Në gjua e politikajve që e konsideron si mëkat të madh, po ta thotë këtë, mua më habit pse është përvecuar edhe nga intelektualet. Pse intelektuali duhet të flasë me këtë gjuhë? Besoj që rilindasit e kanë nxitur ndjenjen, edhe e kanë ndëruar, edhe e kanë pas të gjallë në vizion si do tjetë Shqipëria e pavarur. Por ne ende se kemi bërë ashtu si që kanë menduar rilindasit. Edhe ende jemi në rrugë për ta bërë Shqipërinë. Zotri Demaku, ju sot morët pjesë me një eveniment, me rastin e 100 vjetorë të shtetit kombëtar, organizuar nga Lidhja Shqiptare në botë. Cilat janë përshtypje tuaja nga ky takim dhe a është bërë mjaft gjatë këtyre 100 viteve të shtetit të pavarur kombëtar? Nke qitë pak në siklet, sepse unë përpi që në flasë ashtë që është,
nëse flet njëri u që shasht, sigurisht të dika në lëndën shumë, po të fillojmë nga e para. Për këtë manifestim këtu, më ka duke që është punë e mirë, dhe është punë e mirë, për asyjë se ishin shumë meqë shqiptarve, ishin shumë Gjerman, ishin shumë emra që e ka ndihmu në qashtin tonë, dhe Gjermania është fuqi, forcë motorike Evropës, ka mundësi të ndihmoj shumë, dhe ndihma Gjermane është e jashtë zakonshme edhe për qeverin, edhe për popullin tonë, edhe për shqiptarën përgjithësi. Prandaj, ky manifestim i organizum këtë formë me pranin e të tjerëve, e miqve të Kosovës, është një mrekulli. Dhe folësit këtë të bim, sidomos folësit e Gjerman, kanë qenë të mrekullueshëm dhe kanë thonë shumë vërtet. Ndërkash, që ose më pytë një mua për përshtypit e mija, dhe që aja që ka mund të bëhat ma shumë për 100 vjetë për të Shqipërisë, një ditë e kanë dëgjuar në Ritan Cekën, të e dini në Ritan Cekën është një arkeolog i mrekullueshëm i Shqipërisë, edhe njëri politikës, edhe po thotë në të tjera se kemi konstatu me argumente arkeologike, me dhona materiale, se ne shqiptarët jemi në këtë rullë se 1600 vjetë. Dhe në thonë, me argumente. Dhe kërë më sheh njëri u historinë e vetë, se këtu me dokument jenë që 1600 vjetë, dhe po e festar 100 vjetorin, kjo është pak e dhemshme, kuna me të 1500 vjetë tonat, kuna me të gjitha e periudhë e ertë e historisë tonë që nuk kemi bërë kur gjë. Dhe kjo që është mbrana 100 vjetëve, ka qenë aqë e mangët, aqë parciale, aqë e fragmentizume, sa njeri u thjesht po të nalë dhe të studioj në këtë 100 vjetëtorë, më shumë i bje të qaj se sa që qesh e të festoj. Pra nej, personalisht, jam i thari mendimi që ta themi mirë, sepse thonë latinët, kur ja vret njëri shpirtin, trupi vdes vetë. Dhe më thonë, me dhonë njërit vullnet, me dhonë zemër që tjetoj. Mirë po, edhe iluzionet jenë dëmshme. Do të themi të vërtetën e plot, do të themi të vërtetën që është, dhe ndalim e të. Në një pjesë tjetër, mu më intereson shumë, se si dhe mos ke puna e diasporës. Është një shkrimtar, një Hamid Gërguri, je ka jetu në Suedi dhe ka përkëthyri shkrimtarë suedez në 3 vëllime 2000 faqe. Gjithë kjo letërsi e përkëthyri për Hamid Gërgurit fletë për një temë. Mërgjimtartë e Suedis e kanë bo Suedin Suedi. Në pasaportën e Hamid Zogut është një ozim në të faqen e dytë ku shkruen për përdërusi i pasaportit që shdo silët, është një fjali fenomenale. Thot, duene atë dheun sa e duen mërgjimtarët. Pra ndaj, organizimi këti manifestimi në mërgjim, e me mërgjimtarët, për mu është i mirë. Po, porosia që do duhej, ta kemi si vetullë në misy, unë më shtetën në thonin e Rozveltit, është i fjali që i thot gjitha, e që nuk e kemi zbatua si herë, e do t'ishte mirë, ta kemi parasysh gjithmonë. Rozvelti ka thonë, bëne atë që mund t'a bëshë. Me ato mundësi që ke, aty ku je. Dhe po ta kemi parasysh këtë rëthonë, që mund të bojmë ata që mund të bojmë. Me ato mundësi që kemë, aty ku jemi, dhe të jemi gjithë ndërgjeshme edhe sinqertë në këtë punë, do të bojmë mrekullia e Zotit. Unë besoj se kjo është mrekullia e shqiptarëve, unë besoj se është kthye historia të përmirësoj padrejësit, po nuk do të jemi euforikë, ta kremtojmë po, ta festojmë po, të kënaqemi po, por edhe një vërejtje serioze t'ja bëjmë edhe vetë vetës nxjerrë nga mësimet e historisë. Njërisht e kënaqësi të jesh në këtë tubim aqë madhështor, ka qenë me të vërtet një numër shumë i madhë intelektualesh, si nga anë e gjithë shqiptarve, ashtu edhe nga miqët Gjerman, të cilët Gjermanët i kemi mik, mund thomë shumë kërmba për ne, edhe presim të bëjnë ende deri në fitimin e plot. Por, mramja ishte aqë madhështore,
me shumë akademik, si cili foli fjalët e veta, historian, po edhe misafir gjerman. Unë ti tre fjalë i përmenda edhe ti, edhe pak edhe këtu mund të va përmeni, deri sa e përmende ju se vipej branjës biznesit dhe ekonomisë, ku edhe shteti pa ekonomi të fort i ka edhe temelet jo të forta. Ati më duket se ne shqiptarët jemi në rrugë të mbarë, por duhet ma shumë të bëjmë. Kur e them këtë, e them se bizniset janë në disa nivele. Ka biznise të vogla, po ka mesatare, ma di ka edhe biznise të mëdha. E kjo e fundit, duhet të ne shqiptarët paka shumë më duket se është ma i vogël, duhet të bashkojmë forcat, të bashkohemi në zhvillimet e biznesit, të marim shembla në shtetet apo kompanit e ngritura të cilët me vërtet kënë ba punë të mëdha edhe na mund të bëjmë. E këtu pak një porosi e kisha në përgjithësi të bashkohemi në zhvillimin ekonomik. Zotri Skeli, ju sot morët pjesë në evenimentin që organizoi Lidha Shqiptare në botë me rastin e 100 vjetorit pavarësisë. A mendoni se është arritur mjaft apo do duhet arritur më shumë gjatë këtyre 100 viteve të pavarësisë së shtetit shqiptar? Arrita është mirë, jemi të kënaqur, por gjithmonë duhet më mënu me arrit edhe më shumë. 100 vjetori është një datë historike për gjithë popullin shqiptar. Na kanë dhënë pa drejtësisht Kosova, si ka la 5 vite si e ka marrë pavarësinë, po shëqyr Zotit atë shku rrugës marë e rrugës mirë, janë të njoftë shtetet tjera, edhe i shola na him familjen e madhe bashkimin e Evropian. Ja uroj gjithë shqiptarve 100 vjetorin e pavarësisë, ku të shijon, urime, urime, i shola gjithë mire ma mire. Zotri Mehmeti, ju morët pjesë sot në evenimentin organizuar nga Lidhja Shqiptare në botë me rastin e 100 viteve të pavarësisë së shtetit kombëtar shqiptar. Cili është opinioni juaj se çfarë është bërë që më thani? Një 2000 dje këtu në Frankfurt, më thanë mirë që keni ardhë të shënoni 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, po a keni çka të shënoni? Kjo pyetje, a kanë shqiptarët çka të shënojnë në 100 vjet të pavarësisë? Kam pritur që do të jetë pyetja më e rëndësishme në gjithë këtë proces të shënimit 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Pra kam pritur më shumë debate, më shumë diskutime. Megjithatë, unë jam nga ata që mendoj se shqiptarët për 100 vjet kanë arritur jashtëzakonisht shumë. Kosova është kulmi i të arriturve. Shpallja e Kosovës shtet dhe funksionimi i Kosovës si shtet është kulmi 100 vjeçar i të arriturve të shqiptarëve në shekullin në këtë 100 vjetor. Ama ky 100 vjetor duhet që të nxjerrë në pa edhe gabimet e shqiptarëve, dhe një ndër ato gabime mendoj është që përsëritet vazhdimisht, është që se hiç do periudha shumë të shkurtra në shtetin shqiptar asnjëherë nuk është respektuar vota e lirë e popullit. Ne si po duke kemi probleme të mëdha me votën. Unë mendoj se ka ardhë koha e fundit që edhe shqiptarët votën ta konsiderojnë të shenjtë, për shkak se vetëm të nëpërmes të votës mund të dalin institucionet të qëndrushme, mund të dalin individ me kompetentët të veçanta të cilët e kanë legitimitetin e plotë. Pra, nëse do duhet korrigjuar diçka, do duhet korrigjuar edhe në infrastrukturën ligjore, për në radhë të parë në mentalitetin tonë për respektimin e plotë të votë. Po shteti merret ose me pushk ose me votë. Ne jemi përcaktuar që ta marrim me votë, edhe atë votë do ta shpallim të shenjtë, ta konsiderojmë si të shenjtë. Ndërkaq që të arriturjat janë jashtëzakonisht të mëdha. Për një populli me 90% analfabet, janë kriju një populli ndër më të shkolluarit në Evropë, si në Kosovë, si në Maqedoni, si në Shqipëri, në gjithë hapësirën ku jeton shqiptar.
Ky proces i iluminizmit të shqiptarëve, që sot kurorzohet me një sër, një brez të ri të shkolluar në universitetet më prestigjioze evropiane dhe amerikane, mendoj se është e ardhmja e Shqipërisë, që ta do të duaj të luftojnë vetë, po dhe të krijohet hapësira që t'i marrin në duar thret e shtetit shqiptar edhe të bardhin barën kryesore të demokratizimit dhe të funksionimit të tij. Si çdo herë, ne diasporën edhe kësaj radhe në këtë manifestim madhështor të 100 vjetorit në mbështetjes së Shqipërisë, po e festojmë jashtë atë dhe tonë në diasporë. Këto ditë u bë rrëmbullaksimi një punë tonë gati 6 mujore në përtakimet e ndryshme, në sqarime se çka duhet bëhet dhe si të bëhet, dhe besoj që dhe dikuja arritëm qëllimit që ky manifestim ta ketë vlerën e vetë. Ndima e donatorve, të cilët nuk kursyen që nga buka e fëmijëve të ndajnë lekun dhe të na japin për këtë manifestim, do lavdëruar. I përshëndes të gjithë ata që kësaj radhe na dulën ndihmë. Andaj, lidha shqiptare në botë nuk do të kishte mundur ta bëj vetëm, po mos të kishim këta donatorë, po mos të kishim një grup punues të shkëlqyer, i cili u nda në për etapa të ndryshme dhe ja arritëm që sot të kemi një copë Kosovë këtu, të cilët kanë ardhë, na kanë ndërru edhe neve edhe vetë vetën, dhe pjesëmarrja e tyre disi i dha gjallëri këtij manifestimi. Pastaj të gjitha referatet kishin një porosi, kishin një bekim, por referati i Zotit Schwarz i fundit ishte ai më i thukti, i cili bani një porosit e madhe karshi poplit, ju drejtu e poplit shqiptar se ju jini ata që duhet vendos një përfatët të juja. Nuk eshtë as e u leksi, as un miku, as kush. Andaj, ka ardhë koha që ju vetë ta merë një fatin në duar të juja. Zotri Kuzhnini, ju me një manifestim shënuat sot qëndvjetorin e pavarësisë shtetit kombëtar shqiptarë. Cili është opinioni juaj se çfarë u arrit gjerma sot? Sot për mua dhe programin barkomtar me emri Lidha Shqiptare në botë, ishte sot një ditë shumë e madhe për ne dhe një ditë jashtëzakonisht organizuar me gjitha programet të cilët i takojnë një akademie me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Sot preferenca e madhe ishte prej akademikve, prej profesorve, për gjitha ata që e morën fjallën dhe na trasuan një rrugë se si duhet në të ardhmen ne të organizohem për të mirën e mbar kombi ton, natyrisht mas festës të 100 vjetorit. Aty u thanë edhe, dhe me thonë, 100 vjetori i kaluar është një 100 vjetor, më thonë një shekull, i cili ka qenë shumë me sfidat të mlaja të popullit tonë, me vujtje të mlaja, sakrifica, dhe natyrisht edhe me humbjen e jeteve të njerëzve që e kanë dhanon për meruitun pavarësinë dhe për meruitun identitetin kombëtar. Ne ma tepër imi bazue se ne jemi shqiptarë, të cilët e quajmë historikisht dhe historia evropiane që jemi njerëz të pjesës të Evropës më të vjetër. Panina, ne kemi pas kulturën se shumë se popull tjerë të Evropës më para që kemi pas kulturën dhe civilizimin. Panina, sundimi dhe shkatrimi dhe ndamja në kalonën aty ku jemi tash. Unë besoj që gjithë shqiptarët ta thrasin mendjen edhe kuptimin se ne duhet të bashkohem në një mendje, duhet të bashkohem në një program të avancum për qështjën tonë kombëtare. Duhet të punojmë në këtë drejtim, jo vetëm për ne sot që jemi të jetue, por edhe për brezat tona si të vinë. Kjo akademi ka pasur në sonoritetin e vetë, ka pasur një program me domethënie shumë të mëdha.
dhe ligjërusit, që thash më parë, preferenca e tyne është pa muhushme që ne duhet, sidomos e miqë tanë, Gjermant, se të dhe në fjallën e tyne, si e thanë sot, për 100 vjetorin e pamërsis, dhe si duhet të punën marë kombi jonë për të ardhmen, për të kemë për me pas një sukses të përbashkët, nesër dhe në të ardhmen e brezave që të vinë në këtë botë. Unë jemi kënaqën që kjo akademi do tjetë për muhe si udhës si lidhës shqiptare në botë, që do të organizoj manifestimet dhe akademit në Shqipëri dhe në Kosovë, natyrisht edhe në viset tjera të trojeve tona, por edhe në diaspor edhe shtetet e bashkuara të Amerikës. Unë do të marrë një shembull me këtë organizim që kanë organizuar kryetari i lidhës shqiptare në botë për komunitetin shqiptar në Republikën e Gjermanisë, zoti Sebastian Hyçi, me gjithë stafin e vetë, që me të vërtet kjo akademi unë do të kem në kujdes që të organizojmë ndoshta tjera të edhe më të mira, por kjo është shembullor. Qofsh me nderë. Të pranishmit janë kënaqur me pikat e interpretuara muzikore nga Izet Salihu Tenor dhe kuarteti nga Alte Oper e Frankfurtit, cilë me interpretimin e melodive me disa instrumente frymore nga tradita kombëtare nga profesor Shaqir Hoti. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë javë. Ju faleminderit për vëmendjen. Ju mund të na shkruani apo të na sugjeroni për temat që ja vlen të trajtohen për opinionin publik. Ju ftoj të na përcjellni sërish javën e ardhshme në të njëjtën kohë. Nga unë Halil Rusemaj, miru pafshim.